Edhese ka një vendim të Këshillit të Ministrave që përcakton qartë se 20% e plazheve duhet të jenë publike. Ky vendim i qeverisë duket ende i vështirë për t'u zbatuar. Në një nga plazhet më të frekuentuara në vend, kryesisht gjatë fundjavave nga banorët e Tiranës, në Gjirin e Lalzit, bizneset vazhdojnë të kenë në kontroll të gjithë pjesën e plazhit, duke mos rezervuar asnjë hapësirë publike. Përveç pak subjekteve që lejojnë pushuesit të hapin çadrat e tyre në vendin bosh pas shezlonave të prenotuar, pjesa tjetër e plazhit është rrethuar dhe në dispozicion vetëm të atyre që paguajnë. Sa herë kemi ardhur, kemi paguajt. Edhe ne kemi mundësi domethënë që të vimë me çadrat tona, se këtu s'ke vend, po të moshi çadra e ke tepër gjithmonë. Dhamash makinë. Për mua nuk ka pas problem, nuk më ka ndaluar. Unë jam me çadrën tim. Her paguajmë jo, do të jetë gjithë i publik. Pjesë nuk e arrin dot më paguajt 400 lekë shezon. Qytetarët ankohen çdo vit për uzurpimin në masë 100% të plazheve nga subjektet private. Vendimi i qeverisë për shtimin e hapësirave publike në mënyrë proporcionale me ato private duhet të zbatohet nga njësitë vendore në të gjitha zonat bregdetare të vendit, ndërsa Ministria e Turizmit ka deklaruar se do të monitorojë procesin, por në terren nuk ka mbërritur ende rregulloria e re, si për ndarjen e plazheve, ashtu edhe për masat e sigurisë, pasi në ujë ende nuk është vendosur kordoni që cakton zonën e rrezikshme apo ndalon futjen e motorave të ujit.